Në një kohë kur Shqipëria për herë më shumë po listohet si një nga vendet e riskuara prej katastrofave natyrore, sy dhe veshët janë tek ato njësi vendore që vitet e fundit kanë qenë më të goditura nga përmbytjet. Shkodra është një prej qarqeve e cila dhe këtë dimër shpresën më të madhe e mban me syt nga qielli që rreshtjet të jenë të kufizuara. Prefekti Paulina Radovani gjatë një komunikimi me mediat e quan situatën në hidrocentrale aty ku është edhe ngërçi kryesor optimale dhe larg rrezikshmërisë. Liçenjve, a nivelli liçenjve të centralit, a nivelli liçenit. Për kohën ku jena është ma po se vidin e kalu, me gjithat e ka shtu një 20 centimit të dydit, pra nuk pritet, hepër hemaj, pa mësi që thotë se të që dina si u thalë vjetë, për i këtynë, për pjesën tjetër, jenë aty ju mënuja me gjënët mëlaja, për kena nërhymi për a, të rikat e ditëve në unazin në sy për sahin komplik, kena pas vjeti problem, nuk ka rrit me mi qa, kena zgjil ma pjesën e poshtë me të rrugës, për mas mu mytet të shpjet, edhe jena të vi bashkëpunu me bashkinë. Edhe të shpri këtu të qkom, se kena thonë me banja dy projekte, për me punu prep të pjesët tjetër e komplikot. Mi pasin ati takimi që kena ba si shtap, ja kena ba relatu tana dajturisë për gjithësve të emergjensëve. Por, për zonën në Shkodrës, shqetësimi më i madh është tek hidrovoret, ku sipas Radovanit ai i qasit kërkon një studim të veçantë që duhet lidhur edhe me kënetet e kësaj zone. Hidrovori kryesor i Velipojës punon normalisht. Hidrovori i qasit nuk ka kapacitetin e projektuar nga dy pompat të mëdha dhe dy të vogla. Dy të vogla kanë qenë me jam e punuar, u majtë rezervë kur prishën në njëna prej të mëdhave. Punën një pompe madhe edhe dy pompe të vogla. Në shtatë karë koha jeme shpik në i teori të reqi, të hidrovari i qasit do të mund nalë veçantë. Në kena probleme dhe në Taravicë, kena dhe probleme dhe dakneta. Dikur jene njësë që të në knetat mi prish, natyra ka falë pyje, ka falë kolota, ka falë edhe kneta. Unë nuk tha mi këthu knetat që kanë kenë, për dikur një i zonë që to ka mytet për gjdo vetë, do të mund me në mirë, sa kushtën energji elektrike që i hërgjo me majtë hidrovorin punë, karkoha mirë lapsit, edhe sa bereqet banë ata që i mjallin vetëm jonë që. Në zonën e qasit, në është ta këtë studim, do të mi ba Ministrija Bëjqësisë. Brenda javës ardhshme në Shkodër do të mbahet edhe një takim me drejtuesit rajonal dhe kreun e përgjithshëm të emergjencave civile, Shemsi Prenqi, ku do diskutohet situata në tërsi dhe nevojat imediate për ndërhyrje.